Fillojmë tani biseda tona të përditshme në telefonin ton 045 620 601. Kemi mundësinë të sjellim këtu pjesë të rëndësishme të realiteteve qytetare. Kemi mundësinë të sjellim opinione, gjykime, por mbi të gjitha faktet që prekim në jetën tonë të përditshme. Telefoni 045 620 601 është telefoni që i takon në tërësisht qytetarve dhe ne jemi pikërisht në këtë hapësirë kur zëri qytetarve plotëson gjithë ato realitete që kanë sjellë në faqet e para të gazetave gazetarët që kanë punuar me përkushtim. Ndërkohë dikush i bie telefonit dhe largohet ose ndoshta ka një problem telefoni on. 045 620 601 pret zërin tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i bashkim. Urdhroni, lutem flisni. Nuk do flas se kishte gazeta se. Po. Me gjithë të vjedhë të popull i vogël. Po. I zhëmëritar nuk kanë mëshirë në këtë popull. O i grajnë vjellëve që me kanë të rëmë pare të bankave të botënore. Nuk kanë frikët. Qeshtja e i daqëve. Beqja, u firë të njësa herë në spak. Po? Por, u firë, por i thënë proju, që të qëtë shpëdërim. Po? A i shpëdërim ashtë. Që 200 milion euro s'ka mundësi me i vjerë kusht pa gjenin e kryministit, eqministit, nuk ka mundësi. Po këto e ka do me kryministin paret, ma i 100 milion kryministit, 50 milion ka dhe për vjeti, 50 milion i ka dhe për shushtratën. Ma pa këtë vjerë dhe du të njekin, i që ka tatë, për kërëria, se këto nuk ka shqipni, as popull posë dhe në në të njerën, qysh Mangajin, e të rësën, mikë upë të duhet që e kërgjëm të të infektare më dhe në kompët. Po, unë me falenderoj që si një... Edhe unë falenderoj shumë. Falenderit, të lëmë apsire dhe të tjerëve tani në apsiren dhe dikuar të rësishë zërit të qytetarve. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Ju lutëm, flisni. Flisni, ju lutëm. Keni diçka për të thonë publikut? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, pra flisni. Ngushëllimet gjithë popullit shqiptar për gigantët që po ikin në Shqipëria dhe kanë betur halet në Shqipëri. Tani mos na fyjnë të tjerëve që kemi ndajtur këtu, edhe vetën tuaj në të njëjtën kohë. Nuk mund të flisni dot pa fyer pjesën tjetër që është përkushtuar dhe ka qëndruar në Shqipëri për të ndërtuar dhe për të vazhduar jetën e vetë? Më duke të formuluat disi gabimat e shprejnë e parë, në mënyrë fyese për ne të tjerët, apo ja? Kanë betu halet në Shqipëri. Tani vazhdoni të komgulni në që të fyeni njërzit që të si të qëndrojnë në Shqipëri dhe janë përkushtuar. Nuk është e drejtë kjo që zonjë. Dhe keni gabim që fyeni të gjithat e njërës që janë këtu në realitetet tona, që përbalojnë gjithat të mundime, gjithat të vështirësit i jetës për të ndërtuar jetën e tyre këtu në vëndin e tyre dhe nuk kanë ikur. Urdroni. Alo, mirë mëngjes. Urdro? A përsoja? Po, jemi drejt për derë me publikon, flisni. Në, farëndere. Flisni. Në të bashkim e mëngjes. Mirë mëngjes dhe njërë. Onë jam e pushime të mdurës. Po? E duhet bërë një denancim vogër, jo si spion, por si qytetarë që shikojnë ato stuën dhe gjëbërë. Po? Tu po është të vënkuesht me zgonimit edhe durësit, të më thënë kazëve. Në një dy parkinë i këshu kazë publike. Edhe njërë, lutëm, se një minutë, mbani pak mirë telefonin se ikën dhe vjen zëri juaj me gërvistja. Ju lutëm, cilë është shqetësimi që keni për plazhët? Këtu të plazhë afër plazhët Golemit. Po? Jene dy plazhët publike. Po? Unë i filmova, por nuk e kam një numër telefonit të një televizionit të fjaqe dhe foton. Ka nga ato plerat grumbull sa të ngarkohet një makinë apo dy makina. Po? Ke plazhët publika aty ku shkojnë fugarejt, ku shkojnë halëgjit. Këto dalin thonë që turizmi, spër turizmi,
edhe bashkia nuk shkot pasrojë, aty është pi turp, kur kaloj aty në vjetë turp të beton, vjetë turp mos që i tëtar i vendit. Qartë, në qa zone e thëtë? Jam moshte këtu diku, dhe më në kaloj atë palatin e mazë 24 kap, janë 700 metra në sipër, janë dy plazhe. Pra me sytë tek turistët nuk i kemi kushtuar vëmendje që të krijojmë një ambient të mirë për të bërë pushimet e veta dhe ne shqiptarët e këtushëm. Jo, ato janë për plazhe publike, për njerëzit të sjellshëm që shkojnë allergjit me një çadër grise. Sigurisht. Edhe i kanë lënë i kanë lënë pas dore. Kur plazhet publike duhet të jenë në qendër të vëmendjes të bashkive përkatëse. Unë ju falenderoj që sillni këtu shqetësimin tuaj qytetar, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, mirëmëngjes, flisni. Ulni pak zërin e televizorit që t'ju dëgjojmë mirë. Urdhroni. Mirëmëngjes zot i bashkisë. Mirëmëngjes edhe një herë. Ngushëllime në radhë par familjes. Për humbjen e zotit Ismail Kadares. Po. Tash dua të futem në temë. Po. Për onkologjiku. Po. Ajo mjekja Alketa Meraj, që është një mjekë mbi 30 vjetë, gjykimin ja bëj tjetër kush, nuk ja bëj unë gjykimin. Por unë kam pas një pacient, nuk thohet pacient, po një familjar. Në të cilën, unë duhet të mjekohesha të onkologjiku. Mua më ra, të mëndishte doktoresh Ariana. Kur i dorëzova atë dokumentat, që më përtholli urologjia për në onkologji, i tha dhe tha, u tha, shkon mirë, tha, ishte prostat. Zonja, kur unë shkoja të merja rritetë, zoti bashkim, ma beso me gjithë zemër, me gjithë shpirt. Unë punoj se në onkologi 22 vjetë, se të jam infermiere. Një sjellje të keqe më zoti bashkim, rria si një pulë, po të tjere që janë që nuk punoni në onkologi. Sepse, kur je nevojtare, je deturuar zoti bashkim të mbyllësh gojen, e të aftë një në ratë të parë. Zdo vit, pacienti duhet të bëjë skaner. A jo, ma 2 vjetëve, pacienti filloj të abaton të nga të mundja lere. Medikamente që zbohet tjarë. Pra juve, edhe ju që keni punuar në atë spital, keni gjetur një praktikë as pak të denjë, po, dhe të abuzive, po. Pora dhe njëherë, në basi hoqa kartelën nga jo, edhe e qova të doktoresh Alketa, se ndeta shumë e pak nakjo, mua më streson të doktë bashkin, edhe shete Silvana Qik, që likut i atash. Pra juve me këras, ju duke sjell këtë përvojë që keni pasur atje, doni të thoni që duhet të zgjerohet rrethi duhet të zgjerohet këndvështrimi në këtë sektor për të ndrequr të gjitha punët që shkojnë keq atje. Unë ju falenderoj që sillni ju këtë përvojë të trishtuar dhe mendimin dhe nënvizimin për të hedhur vështrimin seriozisht dhe gjerësisht në sektorin e shëndetësisë, ku qytetarët prekin mjaft përvoja abuzive dhe të dënushme. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Po të flas me zotin bashkim. Po bashkë po flasim, urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë. Mirëmëngjes bashkim. E tha mirëmëngjes një tre herë dërë tani. Hyni në temë, ju lutem. Ate, desha të dhe një denoncim. Po? Flisni pra. Flisni, mos prisni të dëgjoni vetën në televizor, se do ngatrojnë, ju lutëm. Një denoncim lidhur me gjobat që vendos policia rrugore. Po? Në përgjësi. Por veçanërisht në këto zona turistike ku bëhen pushime. Po? Si që është për shemull Saranda, njërë që nuk ka parkinge, po edhe policia ka filluar dhe i gjoba. Po gjobat vjen në qo se ne shkelim regullat, apo jo?
gjoba në vene ku nuk ka as tabela, ku nuk ka as takinke. Ka? Pra, vendosen gjoba arbitrale me urdhër. Po pse e quani arbitrale dhe vendosen e gjobës dhe jo shkeljen e regullit? Po për dhejta mjetet ndodhen në zona që nuk kam blokuar rrugët, zona që... Jo, jo, regulore që kemi mësuar gjithë kur kemi marrë patentën, nuk në thotë që atje në qësë nuk blokuar rrugën, këtë drejtë të parkosh kudo, apo jo? Po e keqja më e madhe, ashtë se një që vihen gjobat, po nuk vjedhen sistem qëllimisht që të kalojnë afatet. Se nuk vjedhen gjobat sistem që qytetarët i pagunë po. Po, atëre ky është i problemi rëndësishëm. Gjobat që vjen të hidhen me njerë në sistem në mënyrë që të mos të kalojnë afatet dhe të vjen kamatat pastaj. Unë ju falenderoj që sini dhe ju në nënvizimet tuaja nga realitetet tona, jeni vetë ju që përzgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun e madh të këtij mëngjesi. Urdhroni. Mirëmëngjes, Zotë Dëshirë. Mirëmëngjes. U flas ka Tirana, do të ngrihej shqetësi më kjo. Po, urdhroni. Në lidhje, pse nuk zbatohet ligjën? Në lidhje me furnizimin e supermarketeve të biznese, po? Lëvizin mjetet e furnizimit orar, pa orar, gjatë. Po, sikur ka një orar të përcaktuar, para orës 7 në Mosgaboj. Po, ka një orar. Mi për nuk zbatohet orari vendosur nga bashkia, thënë jo. Po, pra janë edhe tabelat, po? Edhe nuk zbatohet ligjë, më vlatë. Se nuk zbatohet ligjë dhe është për njësë për trafikun e Tiranës. Qartë, atëre t'ja kujtojmë policisë bashkiake dhe policisë rrugore, që të pak të zbatojmë vendime që nxjerrin institucionet shtetërore. Disa për njësë bërën të afugonat e transportit. Qartë. Unë ju falenderoj edhe juve që silni dhe ju mendimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera dhe shfrytëzojmë dhe këto pak minutat e tjera që kemi në dispozicion në mëngjesin e sotëm për zërin e qytetarve. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Zoti Bashkim. Urdhroni, ju lutem, flisni. Kjo është një nyje që nuk gjithet më kur. Cile? Nuk gjithet më kur. Cile nuk po dënojnë, e dënojnë Sali Berishën, e dënojnë për... Si së dënojnë në të mjohë për kafe, dhe Sali Berishën e vërë, por Sali Berishën ka krime, ka bërë krime. Vetëm të e mbarë të kë furnizimi i Slobodan Miloševiqi me karburant është një krim kundra Shqipërisë. Sali Berisha ka krime, bashkëpunojme me Lirmetri, i thoshtë i Lirmetës, a i du t'i Flori, a i du t'i Lori, t'ari jo është përbashkë. Që këtu është një bashkëpunime me kriminelit. Sali Berisha dojnë apur dosit e krimeve. Që nuk i apë, nuk i dereson asë e biramës, se dhe i ati ti del me ndosit, i faq rama. Dhe këtu më përbet një bashkëpunim, nga që dalin gjithë vendosje, Lirmeta, Gjenda Sula, që është e autoritetin ndosjeve, dhe ajo vetë ka që me ndosje, kur në rridinje e taj të ershme, ka që me ndosje. Simon Miraka, Besim Dërgjoni janë gjithë, që janë bashkëpunëtor të sigurimit shtetit. Dhe ka venë kërje tonë, dhe na përfajqojnë e. Këtu ka pëdekur, që është autoritetin dhe se nuk ka pëdosje në krimit. Pra ju thoni të mos përfundoj qështja, ju thoni të mos përfundoj qështja si në gjyqet e kafeve. Normale. Unë ju falenderoj që s'jelni mendimin tuaj, vazhdojmë me të tjerët, dhe në të pak minuta që kemi në dispozicion, indeksojmë këtu se si e fillojnë mëngjesin qytetarët, të cilët s'jelin këtu në mënyrë të drejtë për drejtë gjërat që i shqetësojnë dhe gjërat që duhet të ndajnë me të tjerët në fillimin e një ditë të re. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni. Bashkim e vështirë për të lidhur me ju. Ja, jemi drejtë për drejtë tani, u lidhëm. Po, e kuptoj. Urdhroni. Ngushëllime është rasti i Kadares. Kadares famshëm. Ngushëllime për familjen, për të gjithë miqtë. Për të gjithë lexuesit e tij që janë të shumtë. Po, desha të thoja që nëse shqiptar humbën një rast. Po. Dëgjon? Jo, dëgjoj edhe unë dhe publiku, Kristi. Humbën një rast të madh për të nisur Panteonin e figurave më të shuara të kombit shqiptar, ndër të cilët është dhe Kadareja. Pra na mungon Panteoni, thonë jo. Pikërisht, dhe do të nisesh me Kadaret. Dhe ju duhet të kishin ngritur zërin më fuqishëm për këtë fenomen. Jo, shkoj të varroset në shtufi. Natyrisht njëri është ai, por është dhe gjeni njëkohësisht. Kështu që
shpresoj të angazhojmë më fuqishëm për këtë rast. Qartë. Dhe unë ju falenderoj. Unë ju falenderoj që sillni dhe ju në nënvizimin tuaj. Jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sotme dhe presim telefonatën ndoshta të fundit. Urdhroni. Urdhroni, lutem, flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ja. Me zoti Bashkim po flas? Po, me mua dhe me publikun. Kam një shqetësim, zoti Bashkim. Po flisni. Kam djalin në burg në Peqin. Po. Dhe ka nusja djalit 6 muaj që nuk e takon do djalin për një certifikat martesë. Kam një djalin 24 vjeç, është i biri aty që është në burg, që donë të takoj tjatin. Dhe sistemi thot, kam 10 dit, 12 dit që nuk punon sistemi. Përse, kur e di rama thot që online është 24 në 24, o përja? Po, e qartë, pra, shikoni se shkar probleme shkryon mungesa e sistemit, po. Atëherë, shpaj kam unë, që nuk me lejojnë nusën e djalit në takim, Bashkime dhe një gjë tjetër du me thënë. Qartë, është një shumë shumë du me thënë se sa probleme u kryojnë qytetarve kur i Elbenia nuk funksionon normalisht, po. Që atje ka vu djali kunorën, Shkova, po? Edhe ato shumë më përtollën. Ku mund të gjithë drejtën sot i Bashkim sa ishi dënuar? Unë jam dje dhe shkojnë a përgjëja dhe nuk përgjëja asë një dhe shpjegimi. Më vje shumë keqë, ju e qeni nxerë këtë numër, jeni shumë të falenderuar që një gjoni zërin e popullit, por nuk po gjeni zgjidhja. Qartë. Unë ju falenderoj që sensibilizoni për këtë problem, janë historitë njerëzore, janë vështirësit në jetën e përdisme të qytetarve që kryojnë kur atere, kur sistemet, kur institucionet nuk funksionojnë si që duhet dhe nuk funksionojnë në kohë. Nuk ka nevoj për shumë koment ose për të diskutuar këtë gjë. Duhet sa më shpejt që të Elbenia të shërbej qytetarve për t'ju lehtësuar jetën dhe jo për t'ju vështirësuar atë. Ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me një vështrim të shpejt me titujt e tyre kryesor. Gazeta Panorama, ndër të tjera sjell titujt, Ismail Kadare, sot lamtëmira e fundit, kush do tjetë në ceremoninë martore. Omazhe, ceremonia lamtëmirës për shkrimtarin e madh të letrave shqipe, Ismail Kadare, do zhvillohet sot në Teatrin Kombëtar të Operës Baletit dhe Ansamblit Popullor. Ajo organizohet me protokoll shtetror nën kujdesin e kryeministrisë. Homazhet do të kryen nga ora 9 deri në orën 12:30. Pas këtij momenti, korteshi do të nisë drejt farezave të Tufinës. Shqipëria prej 3 ditësh është në zi kombëtare. Humbja e Ismail Kadares ka bërë që qeveria të ul flamurin në gjysmë shtiz në të gjitha institucionet, kurse Kosova shpalli 3 korrikun ditë zie kombëtare. Mëngjesi i një korrikut në qendrën spitalore universitare Tiranë. Botuesi tregon për minutat e fundit të Kadares dhe përpjeket në spital për ta kthyer në jetë. Nga një koriku, tabelat me pagat e policëve dhe ushtarakve, shtesa dhe kompensimet që përfitojnë. Dekriminalizimi, kërkesa, Partia Demokratike, verifikim figurës së kryebashkiakut të Malësisë së Madhe, Marinajt. Komisioni TIMS, Bruxelles apo Beograd, kreu i shërbimit informativ shtetror Vlora Hyseni, fut në sherë deputetët. Shqiptarët kaluan mbi muret e ambasadave, zbardhën bisedimet dhe dekreti Ramiz Alis, çfarë ndodhi më dy korik 1990. Një opinion nga Edmond Panariti titullohet Çfarë arriti dhe pse ishte i rëndësishëm Forumi i Ballkanit Perëndimor në Tiranë. Nga Ben Andoni, lindja e lexuesit si çmim për vdekjen e autorit. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, politikanët shqiptar janë njerëz periferik me karakter skandaloz. Një analizë nga Mark Topolaj, kinoregjisor. Dhimbja dhe mjerimi janë në harmoni në ekzistencës së tyre. Pa Kadaren, Agollin, Spaj Voglin, bota shqiptare arti do t'ishte e vogël. Shqipëria, nën e rreckosur e burrave fisnik dhe e grave që rrezatojnë bukurinë e shtojzovallëve, përballë institucioneve kulturore që nuk përfillin mendimin kombëtar. Dalja e fundit publike e Ismail Kadares, një natë elegance dhe fest kulturore, speciale në Telegraf me personalitetet të artit, shkencës dhe botës akademike. Nga Lush Susaj, bëtojt opinioni, politikanët e kanë mendjen vetëm të luksi. Nga Ahmed Demaj, 25 dit nga lufta e Vlorës në vitin 1920. Presidenti Bajram Begaj takime homologun Polak. Lufta në Ukrajinë si rezultati agresionit ushtarak të Rusis, mbetet një kërcënim për paqen dhe sigurin në Evropë. Shqiptarët në Varfëri, qeveritarët në zyra luksi,
hapin thesin e tendrave, avullojnë me 91 milion për mobilje dhe dronë. Paradoksi, Shqipëria kap Europën për çmimet e larta, po jo për jetesën. Pas dështimit me Bangladeshas, kërkojnë punëtor indian. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Në gazeta Fjala, Himara në zgjedhje, përballje Tavo Beleri i ri, Partia Demokratike mbahet me dekriminalizimin, 15 deputet letër krye prokurorit. Nga Frok Qupi bëtojt komenti, Kadare nuk e pa në ëndër zjarin. Aleatët në aksion, Bashkimi Evropian dhe NATO të angazhojnë bashkërisht për Kosovën. Begaj në Poloni, jetike për sigurin ton që të mbështesim Ukrajinën. Rendi ri ekonomik botëror, cila do t'jenë 10 ekonomit më të forta në bot në vitin 2050, janë tituj në faqen e partë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, dramë si e palit, i marë pen nga mikrokredia që ka shkatruar jetët e shumë shqiptarve, përse tentoj dje vetë flijimin për parazyrave të spakut pal trashaj. Çfarë pritet të ndodhë me 10 nga 12 qarqet që kanë pësuar largime masive, një analizë krahasuese me shifrat e censit. 667.000 shqiptarë mbi 60 vjeç, një kërcënim serioz për skemën e pensioneve. Kin, i riu shqiptar rrezikon dënimin me vdekje për kokainë. Komisari Qendror i Zgjedhjeve vendos të enjtë për mandatin e Belerit. Berisha shkel përsëri masën e arrestit. Euro 2024 mësohen 4 çifte çelëk finaliste, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë titujt Ora Ankthi për politikën shqiptare. Ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës merr mandatin më peskorik nga Senati. Kreshnik Spahiu paralajmëron se Yuri Kim do t'ju duket lule të korruptuarve. Rëfimi tronditës i Petro Koçit për zgjedhjet e përgjakura të vitit 1994. Sali Berisha urdhëroi bandat të hidhnin vëzhguesin në lum dhe të godisnin socialistët. Si kriminalët kursyen vetëm Ilir Metën. Me 11 korrik, Spak vendos për fatin e Sali Berishës dhe ja marr për Maltezit për aferën Partizani. Ish kryeministri dhe dhëndri i tij rrezikojnë deri në 15 vite burg. Mbështesit e tij përgatiten për trazira dhe kaos, ja skenarët. Ilir Meta dhe Ilir Beqaj, dy politikanët më të rrezikuar në Spak. Dosjet e aferave drejt mbylljes. Ish ministri pritet të dënohet për shpërdorim detyre. Ish presidenti për pastrim parash. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vjet në lëvizje pas kërkesës së Partisë Socialiste. Të njëjtën vendos për mandatin e Fredi Belerit. Nga Gejsi Selim Përteasi bëtoj shkrimi Misioni për Shqiprin i Lulzim Bashës. Nga Piro Prifti, kisha ortodoksa autokefale nderon qamët e rën nga genocidi grek. Nga Qamil Gjurezi, bashkëpunimi Berisha Rama, Partia Demokratike në opozit, Rama në 2025 dhe Velia në 2029 kryeministër. Nga Vladimir Shyti, profesioni trashëgimi e shqiptarve. Nga Ekrem Spahiu, 2025, të kthehet zgjedhësve besimi të vota e tyre, boll më, janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, Macron, Ismail Kadare, njeri i lirë në vënd jo të lirë, mesazhi. Shqiptari madhë përcillet sot në banesën e fundit. Proteste opozitës me 11 korrik, bardhi dhe noka takime në Tiranë, krye arsyeja varfëria. Nuk e kemi faji ne se je analfabet, përplasja ashpër te komisioni i TIMS. Agjencia Birë, në rënje drastike popullsisë në qarqe, rritje minimale të banorve në Tiranë. Ekrem Spahiu, 2025, të kthehet zgjedhësve besimit e vota e tyre, boll më. Nga Skënder Minxhozi, diplomatët perëndimor, si po e ndihmon Kina Vladimir Putinin në pushtimin e Ukrainës, janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, nga Kosmi te Kolela, Elbasani do një italian. Spektakël i Hollandës feston edhe Turqia për çerek finale. Milan i Sejdor, pazar për brojën në Londër, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu tituj të faqeve të para, disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave të përdiqme që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin tonë për të takuar sërish nesër. Bashkë miru pafshim.